Përfaqësues të institucioneve të Kosovës, duke fillu nga Ministria e Punëve të Brendshme, pastaj edhe nga Policia, AME-ja dhe gjitha institucionet tjera që merren me sigurinë. Në kuadër të kompetencave të mia si Ministër i Punëve të Brendshme, unë kam themeluar grupin punues për analizimin dhe propozimin e modaliteteve për themelimin e xhandarmërisë, me qëllim të forcimit të kontrollit të vijës kufitare, mbrojtjen e integritetit territorial dhe sovranitetit, si dhe reagim të shpejtë ndaj kërcënimeve me përmasa të nivelit të lartë. Tashmë, grupi punues është duke punuar në analizimin e aspekteve ligjore, institucionale, organizative, financiare dhe operacionale të themelimit të xhandarmërisë si agjenci ekzekutive në kuadër të Ministrisë së Punëve të Brendshme përmes ligjit të veçantë. Themelimi dhe funksionalizimi i xhandarmërisë do t'i mundësojë Policisë së Kosovës që të fokusohet në sigurinë dhe rendin publik, parandalimin dhe hetimin e krimit, sigurinë në komunikacion si dhe në detyrat tjera sipas autorizimeve ligjore. Grupi punues ka për detyrë të analizojë kornizën ligjore në fuqi dhe nevojën për krijimin e bazës së re ligjore për themelimin e xhandarmërisë si dhe si njësi e veçantë në kuadër të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Përcaktojë statusin institucional, varësinë dhe strukturën organizative të njësisë. Të vlerësojë implikimet financiare dhe buxhetore për krijimin dhe funksionimin e saj, të propozojë modelin e rekrutimit, trajnimit dhe zhvillimit profesional të pjesëtarëve të xhandarmërisë, të vlerësojë kapacitetet ekzistuese institucionale që mund të riorganizohen ose mbështesin krijimin e saj, të shqyrtojë praktikat ndërkombëtare dhe modelet krahasuese të xhandarmërive ose forcave të ngjashme të sigurisë, të hartojë raport përfundimtar me rekomandime konkrete për mua si Ministër i Punëve të Brendshme. Grupi punues për përmbushjen e detyrave të tij do të organizojë konsultime me institucionet relevante, si dhe me ekspertë të fushës së sigurisë, rendit publik dhe menaxhimit të krizave. Në këtë kuadër të këtij procesi do të analizohen edhe praktikat ndërkombëtare të vendeve që kanë modele të ngjashme të organizimit të xhandarmërisë, me theks të veçantë vendeve anëtare të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian. Qasja jonë do të jetë profesionale, transparente dhe e koordinuar me të gjitha institucionet relevante të sigurisë dhe mbrojtjes. Çdo rekomandim i cili mbështetet në analiza konkrete të nevojave operative, kapaciteteve ekzistuese dhe standardeve demokratike të kontrollit civil dhe institucional do të merret në konsideratë. Ky proces do zhvillohet në koordinim të plotë me gjithë ata të cilët janë paraparë sipas rregullativave ligjore dhe në respektim të plotë të parimeve demokratike, sundimit të ligjit dhe kontrollit institucional. Qeveria e Republikës së Kosovës do të vazhdojë të avancojë kapacitetet moderne të sigurisë në përputhje me standardet euroatlantike dhe nevojat reale të sigurisë së qytetarëve dhe institucioneve të tjera. E grupit punues janë përfaqësues të institucioneve të Kosovës. Duke fillu nga Ministria e Punëve të Brendshme, pastaj edhe nga Policia, AME-ja dhe gjitha institucionet tjera që merren me sigurinë. Në vazhdimësi ne, siç edhe theksova, do të bisedojmë me të gjithë akterët tjerë në mënyrë që të gjitha idetë, sugjerimet apo modelet të cilat mund të inkorporohen në kuadër të xhandarmërisë së Republikës së Kosovës të keni t'i kemi parasysh. Siç e theksova, grupi punues do të punojë intensivisht për përcaktimin e të gjitha modaliteteve dhe nevojave operacionale, përfshi edhe numrin e nevojshëm të pjesëtarëve të xhandarmërisë në momentin kur ta kemi këtë përcaktim patjetër që ne ju informojmë.